Në vitin 2011, Kyotoku dha për shfrytëzim nga komuna, por dhënja e lejes nga ana e komunës së Skënderajt e që kjo ngastër të shfrytëzohet për treg të qytetit, po konsiderohet e jashtëligjshme sipas qeverisjes aktuale. Këtu po thonë se vendimin e marrë nga Asambleja Komunale e ka nënshkruar nënkryetarja të hershëm Fadil Nura, e jo kryetari kuvendit komunal që atë kohë ishte Ismet Saliu. Si pas zëdhënësi të komunës së Skënderajt, Ramiz Shala, kontrata e nënshkruar nuk është në përputhshmëri me ligjin për qeverisjen lokale. Nuk është kele më të rëndë, sepse se sa me marë kompetencat, me centralizu komplet vendimarën komunë, të i përfshima dhja dhe vendimit e kuvendit. Hadë për ekzekutivja e jep ligji kryetarit komunës, jo në kryetarit. Shala thot se shkelja u bë edhe në ngastrën që shfrytëzohet për parking. Kjo pasi që pëlqimin e kishte nënshkruar drejtori atëhershëm i urbanizmit e Dritën Mulaj. Në mend kujt ja ka dhënë ish drejtori i urbanizmit pëlqimin për mi shfrytëzuaj 4 autor. Edhe këtu thëtë që është halon shqetësusht edhe të rrëth 4 autorit. Por nënkryetari atëhershëm Fadil Nura mohon këto akuza. Ky thot se gjithçka u veprua sipas rregullave dhe në kontratën e nënshkruar nuk ka shkelje ligjore. Nuk e di ku thirrën ata, unë kisha pasur me po cilin e në shkel. Dhe pse ata qesin, dhe më thonë, publikimet të tila, përveç faktit që unë po besoj që është në të ndesë për me kriju një percepcion, sepse tregu në Skënderaj qenë ka kriju jashtë leqëm. E për akuzat e pushtetit aktual nuk di gjë afrim styla pronari kompanis Doni Komerc. Ky thot se atë ko vetëm se ka marë pëlqimin që të vazhdoj veprimtarin në treg dhe në parking. Unë jam me letra komplet normal. Qysh ka kanë bo, ata unë nuk di, unë jam shku në regullë. Për qështjet e njëjta, ish në kryetari komunës së Skënderajt, Fadil Nura ka qenë pjesë e hetimeve nga ana e prokurorisë. Por padia e bërë nga lëvizja vetëvendosje ishte hedhur port nga se nuk ishte konstatuar se ka prova të shkeljes së ligjit.